situata e pandemisë e koronavirusit sot. Në botë të infektuar 316.187 veta, të vdekur 13.592, të shëruar 94.175. Në shtetet e bashkuar të infektuar 26.727, të vdekur 326, të shëruar 276. Në Itali 53578 të vdekur, 4825 të shëruar, 6072. Në Greqi 530 të infektuar, 13 të vdekur, 19 të shëruar. Në Shqipëri 89 të, të infektuar, 2 të vdekur, 2 të shëruar. Në Maqedoni 85 të, të infektuar, 0 të vdekur dhe 1 shëruar. Në Maltë 16 të infektuar, 0 të vdekur, 0 të shëruar. Në Michigan, gjësej, 807 veta sot nga këta 8 të vdekur. Si pas qarqeve apo county të Michigan, më shumic ka Wayne County, 329, Oakland County, 229 dhe Macomb County 121. Katër vdekje shtesu raportuan të shtunën, duke përshirë një grua 90 vjeqarë nga Detroiti, një grua 90 vjeqarë në qarku në Oklandit, një, një burt në 7 vjetat në Grand Rapids dhe një 52 vjeqarë në Macomb County. Me duar të pastra. Ritualet fetare të larës e duarve kanë qënë për mjera vjetë në kulturat hebraike, islamike, tjera, por në cion një së mundis që përhapet nga duart e pëpastora ka qenë pjesë e sistemit besimit mjekësor vetëm rrët 150 vjetë më parë. Si do që o spullimi i parë, i registruar i fuqis për shpëtuar i jetën në përmjet lare së duarve, erdi 150 në vjetë më parë në vitin 1828 si një tronditje e madhe dhe pat dëshiruar nësa do të duhe të ishe baba i lare së duhere, do të ishte i njatsë sem lesë. Thot, Miriam jam një profesore e biologisë në universitetin William Patterson në New Jersey, autore e librit Hand, Hand, Surviving in a World Failed. Dhe sa punon në spitalin e përgjishëm të Vienas, mjeku ungares ishte parnoj në qasjen shkencore ndaj mjekësisë. Por pa një repart i maternitetit të udhëhequr nga mjeku në cilin vdekjet e nënave nga ethet e lindjes fëmijëve ishin dukshëm më të larta se na klinikën e mamis, ë uh, uh, se grimcat e uh, kadaverit nga ku fomat e morgët, ndoshta ishin fajtori se grimcat të tila në përmjet duarat mjekëve të palara kalonin në trupat e grave gjatë lindjes. Për të përvuar teorinë e tia, ju dhrojnë mjekët që të lanin duarat dhe instrumentet me një substancë klori, e cila shpreson të të erë në vdekje pruset të grimcave kadaverike. Aso kohë, nuk që në zbuluar mikrobet. Para eksperimentit, thot Warman, shkalla vdekshëmëris për nënat ishte 18% pas eksperimentit një përqin. Me gjitha të, suksesi i ti, ideja e ti u përbal me i rezistencë të madhe, u takuan me i fund tragik, a i umbi punën, e më ndohet se pati një avarim me ndore e vdik një institucion psikiatrik. Një person shumë i dëshpëruar në moshtë të parakoshme, në moshtën 27 vjeqare. Një pjesë e problemit ishte se njëzit nuk e kishin konceptin atë e vetë vetës si loj uh, pjata shpetri që ecën në kamp gjatë 20 viteve të arshmë një kuptim mikropët u zhvëlluar edhe dhe dhe u zbuluan dhe qëndrimit nga i gjenës u zhvëndosën. Në vitin 1857, dërsa shëndetit me ndorës e mlejnës isë në rënje, Louis Pasteur, hapi famën e pasteurizimit, rriti vetë dijen për patogenet dhe tivrista ta menzëtësi. Në, në vitin 1876, këndësari Gjerman Robert Koch u zbuloj bacillin e antraksit duke njësu në fushën e re kërkimore të bakterologjisë mjekësore. Në pas u identifikuan edhe shkaqet e kolerës, tuberkulozit dhe bacilet tifoide. Njësit ishin tërsisht frik, për shtënguar duart me njëri tjetër, kur kuptuan se goja atyre, lëkura atyre dhe flokët atyre ishin të gjitha me mikrobën në to. Êshtë një arsye, pëse të rinë filluan të shmangin mjekër në fund të shekullë, dhe pëse ushimet filluan të shqitën të mështjela individualisht, për shkak të se frike nga mikrobet dhe duart që prekmin gjerat të tjera. Por kjo e i gjenot centrike ishte jetë shkurëtër. Gjatë gjenatës antikulturore të baby boomers dhe ipive të viteve 60, u rebëlluan kundër regullave ndosën nga brezat e prindër dhe gjyshër tyre. Dhe me duhem se gjithë kjo sende i gjene ishte marazi borgjeze, të qenit ipi përshirë në mrekullitë e mikrobeve tue pajtu shmërija aktuale me larën e duar para koronavirusit i sa koma më shqetsu se e ullet me gjatër në sferën publikë dhe në kujdesin shëndetësor. Në libër në saj, Erman citon studimin e ndërmarë nga studentë të universitetit në vitin 2009, botuar në American Journal of Infection Control. Pas urinimit, thot ajo, 69% grave lajnë duart dhe vetëm 23% purave, thot ajo. Pas defekimit, 84% e grave dhe 78% e burave lajnë duart dhe para se të hanë në një kohë kritike për të larë duart 10% e burave dhe 7% e grave lajnë duart.